السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Në hutben e kaluar ju përmenda ngjarjet e sahabëve të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, vlerat e tyre dhe shembujt e tyre. Por kisha përmendur pasi përzgjodha disa nga sahabët e profetit, doja të përmendja edhe të tjerët, mirë po nuk arrita. Më vonë letra që më kanë dërguar njerëz të ndryshëm, ndjeva që të paktën ato shënime që kam mbajtur t'ju përcjell, sepse aty ku ne do të njihemi me jetën e sahabëve, me sakrificat e tyre, ne do të kushtojmë rëndësi edhe për të ndjekur modelin e tyre. Ndaj edhe sot do të flas pikërisht për këtë temë. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam, njëri prej sahabëve madhor të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam ishte Abu Ubaida bin al-Jarrah. Si një sahab, padyshim që ai ka pasur një pozitë, ka pasur shumë veti të bukura, por për të qenë i besueshëm, ai ka pasur një certifikat nga profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, gjë që përmendet në hadithe. Thuhet se erdhi delegacioni i Nejranit dhe i kërkoi profetit sallallahu alaihi wasallam të dërgonte dikë që do t'u merrte taksën banorëve të Nejranit. Atëherë i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam tha se unë juve do t'ju dërgoj një njeri që është i besueshëm dhe është i tëri i besueshëm. Në atë kohë sahabët filluan të ngrenin kryet për të parë se kë do t'i zgjidhte profeti sallallahu alaihi wasallam, të cilit i ka dhënë pozitë kaq të lartë. Pra kush ishte ai njeri të cilit profeti sallallahu alaihi wasallam i dha pozitën për qenë tërësisht i besueshëm? Atëherë profeti sallallahu alaihi wasallam tha: o Abu Ubeda, ngrihu dhe porositi që ai të shkonte në Nejran. Në lidhje me këtë, një tjetër thënie e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam që përcillet nga Hazrat Anasi radhiyallahu anhu, ai thotë që i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam tha që çdo umet ka një njeri të besueshëm dhe umeti im e ka
Tha, o umeti im, i besyeshmi ynë është Ubeda bin al-Jarrah. Sa i madhe është kjo pozitë që i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ia dha atij. Pastaj një ngjarje tjetër historike që ndodhi në betejën e Uhudit, e cila Hazrat Abu Ubaidas i dha një pozitë të lartë në betejën e Uhudit, kur armiqtë e Islamit luftuan, edhe muslimanët luftuan me mishe me shpirt dhe e fituan betejën, por për shkak të braktisjes së një pozicioni strategjik me kasit përsëri e sulmuan muslimanët, edhe filluan të gjuanin me gur profetin sallallahu alaihi wasallam, dhe disa gur ishin shumë të fortë dhe e qelluan fuqimisht profetin, aq sa që përkrenarja e tij u fut në fytyrë. Ishin shufra hekuri që u futën në faqet e profetit sallallahu alaihi wasallam. Ishte pikrisht Hazrat Abu Ubeda i cili i nxori këto shufra nga faqet e profetit sallallahu alaihi wasallam, dhe Hazrat Abu Bekri radhiyallahu anhu rëfen që ai fillimisht kur e kapi njërin shufër hekuri e tërhoqi fuqimisht nga dhëmbët e veta, sepse ishte ngulur fort në faqen e profetit sallallahu alaihi wasallam. Kaq fort si u desh sa që kur hekuri u shkul, Abu Ubeda u rëzua, edhe një rësh ati i ra një dhëmb. Pastaj ai nxori edhe hekurin tjetër, edhe përsëri ai u rëzua dhe i ra një dhëmb i dytë. Kaq thellë ishin futur këto shufra hekuri në fytyrën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Kjo është ajo dashuri që ka pasur Abu Ubeda ndaj profetit sallallahu alaihi wasallam, gjë që do të rrëfehet derisa të rojë bota. Thuhet që nga kjo, siç u thash, Abu Ubeidas i ran dy dhëmbët e përparëm. Dhe sahabët thoshin që nuk kemi parë njëri kaq të bukur me dhëmbët e rënë sa ka qenë Hazrat Abu Ubeida. Në përgjithësi, kur njeriu t'i bien dhëmbët, ai shëmtohet, por Abu Ubeidas ishte ndritur ndriqimi i fytyrës. Për ulësia e tij, bashkëpunimi i tij dhe urtësia e tij për ta zgjidhur një situatë të caktuar, gjithashtu ishte e shquar. Përmendet një ngjarje që në një betejë profeti sallallahu alaihi wasallam dërgoi Hazrat Amr bin al-Asin, pra përcaktoi komandantin Hazrat Amr bin al-Asin edhe dërgoi një ushtri. Ushtria në fjalë kur shkoi në vendngjarje në fushë betejë, panë që ushtria kundërshtare ishte shumë dhe Amr bin al-As kishte vetëm beduin edhe kishin shumë pak sahab. Atëherë Amr bin al-As i kërkoi profetit sallallahu alaihi wasallam për forcime. Profeti sallallahu alaihi wasallam dërgoi një çete tjetër në komandën e Hazrat Abu Ubeidas. Dhe i tha që ju të dy jeni kryetar, komandant, dhe duhet të bashkëpunoni me njëri tjetrin. Amr bin al-Asi, duke menduar që tani kjo qeteja që erdhi ishte për forcim dhe duhet të punonte nën komandën e tij, ndërkohë Hazrat Abu Ubeida e dinte që edhe ai ishte komandanti i pavarur i qetesë së vet. Hazrat Abu Ubeida, që ishte një sahab i lartë, dhe i tha që edhe mua profeti sallallahu alaihi wasallam ka caktuar komandanti i batalionit. Dhe jam i pavarur. Dhe më tha që të bashkëpunoj me ju dhe edhe ju të bashkëpunoni me mua.
Hazrat Amr bin Asi të ishte komandanti I batalionit të vet, edhe ai ishte për batalionin e vet. Por Amr bin Asi tha që un jam komandanti sepse un kam qenë nga fillimi në këtë betejë. Dhe në këtë moment Hazrat Abu Ubejda në vend që të grinde ose të fjalose tha që unë e di që profeti sallallahu alaihi wasallam ka caktuar komandant të pavarur, por gjithashtu më porositi që të bashkëpunoja me ju. Prandaj nga ana ime ju nuk do të keni asnjë ankesë për mos bashkëpunimi, ju daq më bashkëpunoni me mua ose jo. Unë do të bindem në çdo porosi. Pra ishte kjo urtësia e Abu Ubejdas që mori vendimin e duhur për ta fuqizuar forcën e muslimanëve, edhe sikur të hiqte dorë nga të drejtat e veta. Ky bashkëpunim është pikërisht ai që është I nevojshëm për muslimanët. Edhe pikërisht ky bashkëpunim do t'i bënte muslimanët një fuqi madhështore. Sikur muslimanët edhe liderët e tyre të kuptojnë se si duhet të bashkëpunojnë me njëri tjetrin dhe se si duhet të një ngjarje tjetër e Hazrat Abu Ubejdas është në lidhje me qeverisjen dhe me vendosjen e drejtësisë, aq sa që I bëri edhe armikun të miqësohej me të. Kur mbreti romak mblodhi së pari ushtritë e veta dhe dërgoi kundër muslimanëve. Muslimanët në atë kohë kishin arritur shumë qytete dhe komandanti ishte pikërisht Abu Ubejda. Dhe shumë viset e krishtera kishin rënë në duart e muslimanëve. Hazrat Abu Ubejda, pasi u këshillua me sahabët e tjerë, vendosi që duke parë ushtrinë kaq të madhe të krishterëve, duhet të lëm disa qytete të cilët I kemi fituar. Por në atë kohë, nga që ata, pra Hazrat Abu Ubejda kishte marr gjizjen, pra taksën të krishterëve të këtyre vendeve, u aktheu duke thënë që ne po largohemi nga këto vende, edhe këtë shumën që kemi marrë prej jush, po ju akthejmë, sepse nuk mund t'ju mbrojmë më. Kështu që të krishterët e këtyre vendeve që kishin rënë në duart e muslimanëve dhe kishin dhënë edhe harqin, pra gjizjen, e pan këtë drejtësi të jashtëzakonshme nga Hazrat Abu Ubejda, saqë banorët e krishterë duke I përcjell muslimanët qanin me lot edhe luteshin që Zoti t'i rikthente edhe një herë në vendet në këto vendet të krishtera. Kjo ishte ajo drejtësi që vendosnin muslimanët, sepse këtë e kishin marrë prej profetit sallallahu alaihi wasallam, gjë që sot nuk mund të imagjinojë njëri as përpara Muhamedit sallallahu alaihi wasallam nuk mund të imagjinonte ndokush. Nëse sot mund të vendoset paqja, mund të vendoset vetëm duke zbatuar një drejtësi të tillë. Dhe jo duke I detyruar vendet e vogla që pra t'i nënshtrohen vendeve të fuqishme, dhe as duke bërë siç bëhet në shumicën e vendeve islamike, që marrin taksat nga populli dhe mbushin thesaret e tyre dhe ngrenë sloganin që jemi me profetin, jemi me sahabët. Një sahab tjetër është Hazrat Abbasi, I cili ishte xhaxhai I profetit sallallahu alaihi wasallam. Ishte I shquar për bujarinë dhe për mbrojtjen e lidhjeve farefisnore. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam tha që Abbasi ishte ndër kurejshët është më bujari dhe më I forti për t'i ruajtur lidhjet farefisnore. Duke dëgjuar këtë, Hazrat Abbasi liroi 70
sklever. Ky ishte standardi i bujarisë këtyre njerëzve. Pastaj është Hazrat Jaferi, i cili ishte djali i xhaxhait të Hazrat Profetit sallallahu alaihi wasallam dhe vllai i Hazrat Aliut. Ai gjithashtu e pranoi Islamin në kohën e parë dhe për shkak të situatës vështirë në Mekë mërgoi në Abisini. Kur Mekasit morën vesh për këtë mërgim, dërguan dhurata krerëve të Abisinis me mesazhin që disa, pra siç thonin ata, naiv të tyre lanë besimin e tyre dhe thanë se nuk e pranuan as besimin tuaj, pra duke u drejtuar atyre Abisinive, dhe kanë krijuar një fe të tyre, një fe të re, dhe kështu që ju dëbojni ata dhe në mënyrë që ata të rikthehen në vendet e tyre. Dhe pastaj ata përgatitën disa dhurata edhe për mbretin dhe shkuan për të atakuar mbretin. I dhanë dhurata. Sidoqoftë, Nejashi, që ishte mbreti i Abisinis, thiri muslimanët pasi dëgjoi fjalën e Mekasve. Muslimanët ishin shumë të shqetësuar se çfarë do të ndodhte. Nejashi i pyeti se pse keni lënë fen tuaj dhe nuk e pranoni as fen e ndonjë populli të mëparshëm dhe as fen e të krishterë që është feja jonë. Hazrat Jaferi radhiyallahu anhu në këtë moment përfaqësoi muslimanët dhe tha që o madhëri, ne ishim popull analfabet, ignorant, adhuronim idhujt, hanim ngorciren, keq trajtonin të afërmit dhe më i fuqishmi ndër ne në përkëmbë të doptin në këtë situatë. Allahu i madhrishëm na dërgoi një të dërguar, të cilit i njihnim, i cili ishte shuar për fisnikërinë, vërtetësinë, besueshmërinë dhe dëlirësinë. Ai na thirri për adhurimin e një Zoti të vetëm dhe na dha mësimin që ne nuk duhet të barazojmë askënd me Zotin dhe nuk duhet të bëjmë shirk. Ai na mësoi që ne të zbatojmë vërtetësinë, besueshmërinë dhe lidhjet farefisnore dhe mirësjellje me njëri tjetrin dhe të mos përfshihemi në luftra, në grindje të panevojshme. Na mësoi që të ruajmë nderin, na mësoi që të heqim dorë nga gënjeshtra, na mësoi që të heqim dorë nga pasuria e jetimit dhe na mësoi që të jemi të ndershëm. Na porositi që ne të vendosim adhurimin e Zotit. Për këtë arsye populli ynë është po na kundërshton edhe na futi në vështirësi, dhe kur situata kaloi në ekstrem, ne kemi ardhur në strehën tuaj, sepse ju njohim për drejtësinë. O madhëri, shpresojmë që ju nuk do të bëni ndonjë padrejtësi nga ne. Nejashit ju bë përshtypje dhe tha që ajo që ju zbriti i profetit tuaj, ma lexoni një pjesë. Nga kjo Hazrat Jaferi lexoi disa ajete të surës Maryam, edhe kaq bukur e recitoi sa që Nejashit filluan t'i lëtonin syt. Ai tha, pasha Zotin, kjo fjalë duket si ajo që i zbriti edhe Musait alayhi salatu wassalam. Dhe kurse emisarëve të Mekës u tha që unë nuk do t'ju kthej muslimanët, këta këtu do të qëndrojnë. Emisarët e Mekës u këshilluan dhe pastaj i thanë mbretit që këta njerëz nuk e pranojnë Isain sikur besimi i të krishterëve dhe ja ulin
pozitën. Mbreti përsëri thiri muslimanët dhe pyeti besimin e tyre për Hazrat Isain. Hazrat Jaferi tha që në lidhje me këtë, profeti ynë, fjala që zbriti profetit sallallahu alaihi wasallam thotë që Isa alayhis salami është robi i Allahut dhe është i dërguari i tij që Allahu i madhrishëm i dha Mirjemes së Vigjer. Në Gjashi tha që nga jo tha që Jezusi është pikrisht i tillë siç e përshkrove ti dhe asgjë më tepër, dhe kishte marrë një fije kashte dhe tha se nuk i jap asnjë vlerë më shumë se sa kaq. Kjo pra ishte urtësia e Hazrat Jaferit radhiyallahu anhu. Një sahabi tjetër ishte Musab bin Umeri. E ama ishte shumë e pasur, ishin njerëz të pasur, ai vetë kishte jetuar në luks, vishe me rrobat shtrenjta, ishte edhe i pashëm. Saad bin Abi Waqasi thot që Hazrat Musebin e kam parë edhe në kohën e luksit dhe edhe në kohën kur ai ishte bërë musliman. Ai hoqi shumë vështirësi në rrugën e Zotit. Saadi thot që kam parë që ishte një djalosh që jetonte në luks dhe pas islamit ishte gjendja e tij ishte sa që i rripe lëkura ashtu siç del lëkura e gjarprit. Një ditë i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam e pa Hazrat Musabin në këtë gjendje. Ai erdhi në takim, ndërkohë rrobat e tij ishin të arnuara dhe arnimet ishin prej lëkure dhe nuk ishin prej robe, sepse ai nuk ishte gjetur asnjë cop robe. Sahabët e pan gjendjen dhe ulën kokën, sepse ata shumë prej tyre kishin parë madhështinë e tij, nuk kishin të aftë as ta ndihmonin. Kur ai erdhi pranë profetit sallallahu alaihi wasallam dhe i tha selam, atëherë i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam me thellësinë e zemrës, nga thellësia e zemrës ju përgjigj wa aleikum selam. Dhe duke parë gjendjen e mëparshme dhe gjendjen aktuale të tij, i shkuan lot në sy. Edhe më pas për t'i dhënë zemër, i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam tha që alhamdulillah materialistët marshin botën materiale. Unë kam parë Musebin edhe në atë kohë kur ai ishte njeriu më i pasur në qytetin e Mekës, kur prindrit ai ishte një fëmijë shumë i dashur i prindërve të tij, që gëzonte çdo ushqim dhe çdo pije, por në dashurinë e Zotit dhe të dërguarit të tij, ai sot është në këtë gjendje dhe për hir të Zotit ka hequr dorë nga çdo gjë dhe më pas Zoti i dha dritë fytyrës së tij. Hazrat Musebi kishte shumë dëshirë edhe për të bërë tabligh. Tablighun e bënte me shumë dashuri. U thoshte njerëzve që nëse dëshironi, nëse ju pëlqejnë, më dëgjoni, nëse nuk ju pëlqejnë fjalët e mia, mos më dëgjoni. Dhe në këtë mënyrë ai u dërgoi, u dha mesazh edhe banorëve të Medinës, të cilët ishin të panjohur. Shumë nga ata e pranuan Islamin për shkak të Musebit. Një tjetër sahabi ishte Hazrat Saad bin Rabi, që ishte një ensar, pra sahabi i Medinës. Ai pasi profeti sallallahu alaihi wasallam mërgoi në Medinë, ai pra profeti sallallahu alaihi wasallam vendosi vllazërin mes muslimanëve dhe Saadin e bëri vllain e Hazrat Abdurrahman bin Aufit. Saadi e mori Abdurrahmanin në shtëpinë e tij, i bëri mikpritje sa të kishte mundësi dhe pastaj i tha që dua ta realizoje vllazërinë që ka vendosur profeti dhe do të doja që ti ta marrësh gjysmën e pasurisë sime dhe
shkoi gjera ty sa që tha që un kam 2 gra, zgjidh cilën do, un e divorcoj dhe ti martohu me të. Hazrat Abdurrahman bin Aufi kishte natyrë besimtare dhe ai tha që pasuritë e tua, gratë e tua i gëzofshi. Zoti ti bekoft. Un jam një tregtar dhe un e kaloj jetën duke bërë tregti dhe ti vetëm më trego se ku është tregu. Dhe të falenderoj shumë për ndjenja. Atëherë Abdurrahman bin Aufi bëri tregtin dhe u bë njëri prej tregtarëve më të pasur. Hazrat Saad bin Rabi mori pjesë edhe në betejën e Uhudit dhe pikërisht në atë betejë ra dëshmor. Ngjarja e tij përshkruhet që Ubej bin Kabi thot që i dërguri Allahu sallallahu alaihi wasallam tha që kërkojni Saad bin Rabiun sepse unë atë kam parë gjatë betejës të rrethuar nga armiqt. Ubej thot që thira Saadin dhe dola dhe pash që ai ishte diku i dërmuar nga plagët. I thash që i dërguari Allahut po të jep selam, më ka dërguar tek ti dhe ka pyetur për gjendjen tënde. Hazrat Saadi ju përgjigj që selam të dërguarit të Allahut edhe nga ana ime dhe thuaj që un kam shumë plag nga shpatat dhe hanxharet dhe duket se nuk do të shpëtoj dot. Thuaj që o i dërguari i Allahut, gjithë profetet e kaluar siç janë gëzuar nga populli i tyre, Zoti ju bëf që ju të gëzoheni më shumë nga populli juaj. Dhe thuaj popullit tim pasi t'i japësh selam që gjersa i dërguari i Zotit është në mesin tuaj, ai është amanet dhe duhet ta mbroni atë. E keni për detyrë dhe mbajini mend, nëse edhe sikur të mbetet një njeri mes jush, edhe do të bëni ndonjë dobësi në ruajtjen e këtij amaneti, nuk do të keni asnjë justifikim përpara Zotit me të dhënë këtë mesazh. Hazrat Saadi dha shpirt. Hazrat Usaid bin Hazir Ansari radhiyallahu anhu ishte një sahab që pranoi Islamin pikërisht nga përmes Hazrat Musebit. Thuhet për gjendjen e tij shpirtërore në një rrëfim që ai thoshte që un kam 3 gjendje të cilat janë të tilla, nëse do të kem qoftë njërin prej tyre vazhdimisht, un do të quaj veten një banor të xhenetit. Gjendja e parë është kur unë recitoj thot Kur'anin famlar, ose dikush tjetër të marrë recitoj Kur'anin dhe unë po e dëgjoj, atëherë kaq shumë ndjej druajtjen ndaj Zotit duke lexuar ose duke dëgjuar Kur'anin. Nëse këtë gjendje do ta kem përgjithmonë, do ta quaja veten banor të xhenetit. Gjendja e dytë është ajo që kam kur profeti sallallahu alaihi wasallam mban hutbe dhe unë me vëmendje e dëgjoj hutben e tij, dhe gjendja ime në atë kohë, nëse do të jetë e përhershme, atëherë do të jem banor i xhenetit. Edhe gjendja e tretë është ajo kur më kaplon kur jam pjesëmarrës në një xhenaze, sepse e ndjej fuqimisht sikur ajo është xhenazja ime. Dhe do të më bëjnë mua pyetjet, nëse kjo gjendje do të jetë e vjueshme, atëherë unë do ta quaja veten banor të xhenetit. Pra, kjo ishte druajtja e madhe e tij ndaj Zotit të Madhërisht, dhe pikërisht kjo gjendje e bën njeriu që të ketë frikë të Zotit, dhe njeriu të përpiqet të bëjë vepra të mira dhe çdo moment angazhohet në përkujtimin e Zotit, për sa i përket pyetjes që
ka pasur këtë gjendje gjatë gjithë kohës apo jo. Kjo tregon vetë nga rrëfimi i tij që kaq shpesh i vinte kjo gjendje. Edhe kjo pikërisht tregon që ai ishte banor i xhenetit, ishte njëri prej atyre njerëzve që kërkojnë pëlqimin e Zotit. Një tjetër veti e këtij sahabi ishte adhurimi dhe namazi, dashuria ndaj namazit. Ai ishte imami i xhamisë së lagjes dhe për çdo namaz vinte në xhami. Në një kohë kur ai kishte të vështirë të ngrihe në këmbë, vinte prapë në xhami dhe falte namazin duke ulur, në mënyrë që të mos e humbte sevapin e namazit me xhamat. Këta ishin njerëz që na dhanë shembull të adhurimit. Edhe këshilla e tij konsiderohet shumë e vyer, jepte këshilla shumë të vyera. Hazrat Abu Bekr Siddiq radhiyallahu anhu kur merte këshillën e Hazrat Usaidit, thoshte që tani nuk kam nevojë për të kundërshtuar. Gjithashtu Hazrat Abu Bekr, Hazrat Umar, gjatë kohës së kalifatit të Hazrat Abu Bekrit dhe të Umerit, ai ndroi jetë gjatë kohës së kalifatit të Hazrat Umerit. Tregoi një bindje të jashtëzakonshme ndaj kalifatit. Ai ishte kryetari i fisit Aus dhe njerëzve të fisit të vet tha, fisi tjetër le ta mohoje dhe ta kundërshtoje, por ne nuk do ta kundërshtojmë dhe do ta bëjmë bejtin e Hazrat Abu Bekrit. Një tjetër sahabi nga Medina ishte Ubej bin Kaab dhe ai ishte dietar me vepra. Me shumë përkushtimi falte namazet bashkë me profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam, namazet e 5 vakteve. Në lidhje me namazet ai përcjell një porosi të profetit sallallahu alaihi wasallam që pas namazit të sabahut profeti pyeti për 2 njerëz se pse nuk kanë ardhur, edhe më pas ai tha që 2 janë namazet që janë të rënda për hipokritët dhe ato janë namazi i sabahut dhe i yatsis. Nëse ata do ta dinin vlerën, sevapin, shpërblimin që kanë këto namaze, ata patjetër do të merrnin pjesë, edhe sikur të duhet të vinin gjunjazi. Pra, namazi e profetit sallallahu alajhi wasallam theksoi shumë për namazin e sabahut dhe të yatsis. Në lidhje me zgjidhjen e disa çështjeve kemi rrëfime pikërisht për këtij sahabi. Një njeri pyeti Ubej bin Kaabin që ne kemi gjetur një kamxhik pra që përdoret për kuajt. Çfarë duhet të bëjmë? Hazrat Ubej bin Kaab tha që ky është një kamxhik. Unë një herë kisha gjetë 100 dinar dhe shkova dhe pyeta profetin sallallahu alaihi wasallam se e kam gjetur këtë, edhe profeti sallallahu alaihi wasallam tha, njoftoje për 1 vit se kujt i përkasin këto para. Le të marrë ai që i përket. Nëse pra kështu i kam vepruar dhe për 1 vit nuk erdhi pronari i tyre parave, përsëri shkova te profeti sallallahu alaihi wasallam dhe tha se këto parat janë tek unë. Profeti më tha, edhe 1 vit do të njoftosh. Dhe kur kaloi edhe 1 vit tjetër, edhe nuk erdhi asnjë pronar, shkova tek profeti sallallahu alaihi wasallam dhe i kërkova zgjidhjen. Profeti tha, edhe 1 vit njoftoje. Kur kaloi edhe viti i tretë, edhe nuk erdhi asnjë pronar i këtyre parave, pyeta profetin sallallahu alaihi wasallam, çfarë duhet të bëj tani? Tha, tani mund t'i përdorësh këto para. Kjo është standardi i takvas këtij sahabi. Një herë ai e pyeti profetin sallallahu alaihi wasallam, o i dërguari i Allahut, kur un lutem, më do zemra që sa më shumë juve t'ju dërgoj selavate gjatë lutjes që bëj. Nëse un 1/4 e lutjes sime dërgoj selavate ndaj jush, a lejohet? Ai tha se sa të kesh dëshirë. Nëse do edhe më shumë.
Hazrat Abi tha që nëse unë gjysmën e kohës të lutjeve të mia juve ju dërgoj selavate, është e lejueshme? Profeti sallallahu alaihi wasallam tha, sa të kesh dëshirë, edhe sikur të bësh më shumë, është akoma më mirë. Hazrat Abi bin Ka'b tha që nëse unë 2/3 e lutjeve të mia ju dërgoj juve selavate, lejohet? Profeti sallallahu alaihi wasallam tha se edhe këtë kjo lejohet, madje edhe më shumë mundet. Atëherë Hazrat Abi tregoi dëshirën e zemrës së tij. Ai tha, o i dërguari i Allahut, zemra më do që unë vetëm juve ju dërgoj selavate gjatë lutjeve të mia. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam tha që nëse ti do të kushtosh më shumë pjesë për selavatet, atëherë Zoti vetë do të kujdeset për hallet dhe problemet e tua, do të fal gjunahet, edhe kjo gjë do të ta ngrej në pozitë pranë Zotit. Sahabi në fjalë kishte shumë dashuri edhe ndaj me Kur'anin famlar. Recitonte shumë shpesh. Amaneti, pra ndershmëria dhe besueshmëria e tij ishte shumë e shuar. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam një herë atë e dërgoi për të marrë zakat pranë fiseve që jetonin për rreth Medinës. Thotë që shkova dhe kërkova zakat. Duke u kthyer pranë Medinës, takova një musliman kaq të sinqert saqë ai sipas vlerës i duhet të paguante një deve një vjeçare. Ai tha se pse të paguaj deve një vjeçare, unë do të jap një deve më të madhe, sepse deveja një vjeçare nuk do t'i hyjë në punë askujt, sepse është e vogël. Unë do t'ju jap një deve të madhe, të bukur, që i hyn në punë Islamit. Hazrat Ubay bin Ka'b tha që unë jam thjesht një emin, edhe kam ardhur thjesht për të marrë atë që të takon, dhe nuk mund të marrë më shumë se sa kaq. Por muslimani në fjalë e insistonte që merr një deve më të mirë se sa kjo, sepse kjo është shumë e vogël. Atëherë ai tha se jo, unë nuk mundem, ti vetë nëse dëshiron shko te profeti sallallahu alaihi wasallam dhe të tregoj këtë çështje. Kështu që ai shkoi tek profeti dhe ja tregoi gjithçka dhe i kërkoi që ta pranonte deven e madhe. Profeti sallallahu alaihi wasallam u gëzua nga sakrifica e tij dhe tha që nëse ti e jep këtë nga dëshira jote, atëherë edhe Allahu do të të shpërblej me të mira. Hazrat Abi ishte njeriu i dijes, kishte shumë dije për Kur'anin famlar. Në takimet e tij gjithnjë flite për dijet e Kur'anit. Ai kishte një pozitë me sahabëve. Dhe pikrisht këta sahabë ne shikojmë bekimet e tyre deri më sot, që ne përfitojmë nga fjalët e tyre. Hazrat Mesihu premtuar alayhi salatu wassalam thot: çfarë kishte i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam, ajo që i bëri sahabët të tregoheshin sinqeritet dhe vërtetësi kaq të madhe sa që hoqën dorë jo vetëm nga idhujtaria, por duket sikur e harruan tërësisht botën dhe e shikonin vetëm Zotin e Madhrishëm, ishin tërësisht të zhytur në dashurinë, saqë gjithë secili ishte i flijuar. Ata duket sikur gjithë secili prej tyre ishte Ibrahim, ishin kaq të sinqertë saqë si një shembulli i tyre nuk gjende as më përpara as më vonë. Ata nga dëshira u bën gati të sakrifikoheshin, të binin dëshmor, dhe ata që nuk binin dëshmor mendonin sikur mos kinin besimin të dobët. Dhe për këtë zbriti ajeti minhum man qaza nahbahu wa minhum man yantazir. Do të thënë disa prej tyre ran dëshmor dhe disa të tjerë
e prisnin radhën. Ai thotë që tani duhet të shikojmë që këta njerëz a nuk kanë pasur nevoja si të tjerët, a nuk kanë pasur lidhje të tjera të kësaj bote, po çfarë ishte ajo që i bëri që tërhiqeshin kaq shumë pas Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe të jepnin kaq përparësi besimit mbi botën? Duke qëndruar në Mekë, besimtarët që ishin nga Kureshët kaq shumë e mbrojtën profetin sallallahu alaihi wasallam, pra e përkrahën, saqë nuk gjejmë ndonjë shembull tjetër. Dhe gjithë kjo ishte për shkak të forcës së besimit dhe forcës së njohjes së Zotit. Asnjë shpat nuk ishte dalë nga milli dhe asnjë hëngjar nuk ishte përdorur. E gjithë kjo ishte realizuar nga forca e besimit dhe nga drita e njohjes së Zotit dhe nga armët e spiritualitetit dhe nga durimi për qëndrueshmëria, dashuria, sinqeriteti, besnikëria dhe të gjitha vlerat e besimit, të gjitha këto ata i zotronin, ata dëgjonin sharjet, kërcënoheshin për jetën, pranonin çdo lloj qëndërimi, por ishin të marrë e të përmall në dashurinë ndaj profetit, saqë nuk shqetësoheshin për asgjë. Çfarë kishte profeti sallallahu alaihi wasallam për nga bota materiale? Ata rrezikonin vetë jetën e tyre, shkëputnin lidhjet farefisnore dhe lidhjet fitimprurse të Mekasve. Në atë kohë i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ishte në gjendje shumë të vështirë, nuk kishte shpresa as për të ardhmen. Në atë kohë, pikërisht këta njerëz e përkrahën këtë njeri të varfër, i cili në të vërtet ishte një mbret madhështor, dhe e mbrojtën me besnikëri dhe me dashuri kaq të madhe, saqë nuk mund të gjejmë dot shembullin. Dhe ndaj atij njeriu që vetë nuk kishte gjasa të jetonte gjatë për shkak të kundërshtive. Pra, por sahabët u qëndruan të marrë përpara kundërshtisë mekase për të dhënë jetën e tyre, sikur të qëndrojnë një i etur përpara një burimi. Në Sirul Khilafa, në librin Sirul Khilafa, Hazrat Mesih Premtulli sallallahu alaihi wasallam thot: "I'lamu rahimakumullahu anna as-sahabata kulluhum كانوا كجوارح الرسول الله صلى الله عليه وسلم وفخر نوع الإنسان فبعضهم كانوا كالعيون وبعضهم كانوا كالأذان وبعضهم كالأيدي وبعضهم كالأرجل من رسول الرحمن وكلما عملوا من عمل أو جاهدوا من جهد فكانت كلها صادرة بهذه المناسبات وكانوا يبغون بها مرضات رب الكائنات رب العالمين." Thot Allahu ju mëshiroft, dijeni që të gjithë sahabët e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, që të gjithë ishin si gjymtyrët e profetit sallallahu alaihi wasallam, ishin krenaria e njerëzimit, ishin për profetin sallallahu alaihi wasallam, disa prej tyre ishin syt, disa prej tyre ishin vesh, disa prej tyre ishin duart, disa si këmbë. Çdo gjë që bën këta sahab, dhe çdo përpjekje që e bën për shkak të pozicionit të tyre si një gjymtyr i profetit sallallahu alaihi wasallam, sepse ata synonin vetëm pëlqimin e Zotit të Madhërisëm. Allahu na bëf që t'i ndjekim këta yje të ndritura dhe ne të mbushemi me dashurinë ndaj profetit sallallahu alaihi wasallam dhe çdo vepër jona ta tërheq pëlqimin e Zotit. Pas namazeve do të udhëheq një gjenaze gaib, e cila është e zonjës Arisha Defenthaler, bashortja e Fahim Defenthaler, që ishin nga Holanda, dhe ajo jetonte në Benin
në 11 dhjetor në 62 vjeçare, në moshën 62 vjeçare, nga pushimi i zemrës ndroi jetë, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Pasi mbaroi mësimet, ajo punonte në bank. Në 2002 ajo u martua me lejen e Hazrat Kalifit të katërt me Fahim Defer Toller sahibin, i cili është një ahmedian gjerman. Ajo ende nuk kishte planuar xhamatin, por kishte dëshirë për të mësuar rreth xhamatit. Pas martesës, fillimisht ajo agjëroi disa ditë të Ramazanit. Fahim sahibi, që siç u thash është një ahmedian gjerman, thotë duke biseduar një ditë, ajo filloi të qante dhe tha që unë pyeta se mos të kam lënduar. Po tha jo, po e krahasoja veten me ahmediatin dhe kam shumë mangësi dhe nuk mund të bëhem kur një ahmediane, një muslimane ahmediane. Dhe nga kjo fillova të qaja. Fahim sahibi pra udhtoi në vendet e Afrikës bashkë me Fahim sahibin dhe mori një përshtypje shumë pozitive. Dhe më pas Fahim sahibi i paraqiti formularin e bejtit, ajo i lexoi kushtet e bejtit dhe tha që unë kur nuk mund të afirmos këtë formular sepse nuk e përmbush dot. Por më pas shumë shpejt, me 18 mars të vitit 2006, e plotsoi formularin e bejtit dhe më dërgoi mua dhe letrën. Kishte shumë dashuri ndaj kalifatit dhe ndihmonte bashortin në punët e xhamatit. Ajo shërbeu edhe si sekretare e shtypit në xhamatin e Holandës. Shërbeu për përkthimin e shumë disa librave, pastaj bëri edhe vasiatin, pra testamentin, dhe në 2009 ajo dedikoi jetën dhe filloi të shërbente bashkë me bashortin në Afrikë dhe atë e dërguan në Benin. Në duke ky vendim ishte emocional sepse ajo ka pasur një punë të mirë në bank dhe misionari i Holandës u përpoq ta binte që të mos merrte një vendim të tillë sepse në Afrikë nuk do të gjente një jetë luksi siç e kishte këtu. Por ajo tha që jo, unë e kam menduar gjëra gjatë dhe pastaj kam marrë këtë vendim. Dhe kur shkoi atje në Benin për të shërbyer në shtëpinë e jetimëve të xhamatit, të afërmit e tij i dërguan mesazhe që në vendet e Afrikës kur kompanitë falimentojnë nuk mbetet asnjë gjë me to, dhe edhe kompania juaj do të falimentojë dhe çfarë do të bësh? Pra ata mendonin se xhamati ishte sikur një kompani. Dhe ajo u ktheu përgjigje, tha që xhamati nuk është si një kompani që do të falimentojë. Xhamati asnjëherë nuk do të falimentojë. Për sa i përket mua, nëse unë do të vdes, do të doja që të varrosesha pikrisht në këtë shtëpi të jetimëve. Ishte kjo përgjigja e saj ndaj të afërmëve. Ajo, siç u thash, kishte pasur një rrok të mirë, një punë të mirë, po prapse shkoi në Afrikë dhe e përmbushi dedikimin e vet me përgjegjësi të madhe. Ishte shumë e përpikt për namazet, që kur ishte bërë ahmediane, filloi të falte namazet e 5 vakte dhe më pas edhe tahajjudin. Dhe të tjerët i këshillonte të falnin namazet. Hutben e dëgjonte me shumë vëmendje dhe rregullisht dhe përpiqej të merrte shënime dhe të zbatonte porositë që jepja. Ne mund të imagjinojmë për dashurinë e saj ndaj Islamit dhe Ahmediatit, nga kjo që Ahmedianët e tjerë, kur shikonte Ahmedianët e tjerë që nuk i zbatonin porositë, pikëllohe dhe thoshte që pse këta njerëz vallë janë Ahmedianë dhe nuk po i zbatojnë porositë. Recitonte Kuranin për ditë, përpiqej të lexonte përkthimin dhe komentimin. Ajo nuk ishte fëmijë, por ishte kryetare e shtëpisë së jetimëve dhe pikërisht ata jetim i konsideroi si fëmijët e vet. Ahmed Yahya sahibi, që është një përgjegjës i Humanity First, thotë që unë shkova atje dhe pash shtëpinë e jetimëve
të xhamatit që quhet Darul Ikram, në atë kohë thot fëmijët ishin nga moshës 2 muaj deri në 12 vjeç. Thot unë gjithmonë kam parë një fëmijë 2 muajshë në prehrin në krahun e saj, në krahët e saj. Gjithmonë shqetësohej për shëndetin e tyre, për arsimin e tyre. Nëse shikon të qoftë një dobësi të vogël tek në një fëmijë për sa i përket arsimit, shqetësohej tej mase dhe bënte diçka që të zgjidhte problemi. Amir Sahibi i Benini thotë që unë shpesh i kam kërkuar nëse kishte nevojë për ndonjë gjë personale, dhe ai thoshte se jo, Zoti na ka bekuar shumë, edhe gjithnjë refuzonte. Dhe për sa i përket shtëpisë jetimëve, nëse shikonte ndonjë mangësi, menjëherë e njoftonte Amir Sahibin. Gjithashtu Ather Zubair Sahibi, që është përgjegjësi i organizatës Humanity First, thotë që pra në Gjermani, thotë që bashorti i saj Fahim Sahibi tregon që ajo që nga fillimi kishte një ves që luante lotari, por ditën kur i kemi treguar që në Islam nuk lejohet lotaria, që nga ajo ditë kur më nuk u mor me të, dhe këto parat javë për javë jepte si çanda në xhami. Thot kur Ather Sahibi thot që kur i tregoja për udhëtimet e kalifit, emocionohe, ishte shumë mikpritse dhe kaq shumë kishte mirësillje me njerëzit atje, saqë në gjithë lagjen ku ajo jetonte, njerëzit e thirrnin nën dhe këshilloheshin me të. Amir Sahibi Beninit thotë që ajo shqetësohej shumë edhe për kontributet e saj. Rregullisht jepte kontribut dhe vazhdimisht e pyeste misionar Sahibin që ju vetë hajdeni dhe merrni kontributet tona, kontributet e testamentit e vesijatit, pra jepte në mundësinë e parë. Dhe kur unë kam bërë thirrje për rinovimin e xhamis Betul Futu, edhe në këtë thirrje që ishte thirrja e fundit, ajo mori pjesë, pra në shtëpinë e jetimëve punonte me shumë dashuri dhe fëmijët e vegjël i mbante në krah, dhe unë mendoj që nga vdekja e saj tani fëmijët janë bërë jetim. Allahu ja ngrit nivelet në xhenet, e mëshiroft dhe xhamatit i mundsoft njerëz të tillë besnik më shumë se përpara. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.